Sërish do të ndajmë çmime pa u nda nga roku. Atëherë tani konkurrojnë për albumin më të mirë. Rock. Kuptohet, shpeshherë ndodh që albumet të cilat krijohen apo punohen, ndodh që një këngë ose dy këngë të jenë të dëgjuara, ndërsa të tjerat janë më pak të dëgjuara. Kësaj radhe do të zgjedhim albumin më të mirë rock të vitit 2005. Konkurrent janë, Asgjë sikur dielli, Ndodhemi, Ndodhemi, TNT, albumin numër 10, Kthjellu, 1. Ftojmë në skenë grupin Asgjë sikur dielli. Vijnë anëtarët e grupit Asgjë sikur dielli për të marrë çmimin, që keni për rock albumin më të mirë, Tringa ua jep trofeun dhe Iliri këtë certifikatë. Urime për albumin. Mhm. Edhe kënga juaj e realizuar me spot jo veç ku ka më mirë se me qenë shqiptar, por janë edhe disa të tjera që ndoshta ndonjëherë edhe spoti mund të kaloj pa e parë duke dëgjuar këngën. Kultivoni një rock në një rrymë krejt tjetër edhe jeni pak më të rrallë. Keni zgjedhur ta kultivoni këtë për arsye? Pyetja shumë e gjatë ke. Ishte një koment i këngëve tuaja, ndoshta mund ta mbani mend pse jo. Pse kultivoni këtë rrymë muzike? Se ma s'pakti dëgjohet. Për ata, veç për vete. Atëherë ndjeni, ë? Kjo nuk dëshmon kështu nga se ju fituat sonte për albumin më të mirë, ka shumë këngë. Ju faleminderit. Sukses.